Bast 5000 lekë që ai ka për tira grus. Jo, Jo, më kam qira, jo. Ja shifeni. Po ja shiva. Më ndje ku do? Do merrem me çorapet e tua. One eternity later. Ka një javë që nuk zihem. Ora, janë mirë? Më them ti pyesi një herë. Po. Si ka lut, keni një javë që nuk po ziheni. Ka ndodhur gjë? Jo, ne jemi zënë, po thjesht ju s'keni dëgjuar gjë. Po ç'ne? T'ja tregojmë. Ejani se ja tregojmë ne. Dritare PVC me izolim maksimal. Mbajnë ngrohtë në dimër, mbajnë freskët në verë, sigurojnë shtëpinë dhe mbi të gjitha izolojnë zhurmën. Apo jo? E sigurt që izolojnë zhurmat? O vlla, karrige kokës. Nuk dëgjuat gjë ju? Jo. Po të bërtitura, dëgjuat gjë? Jo. Pra kjo fal dyer alumin Grow SPK. Dyer alumin Grow SPK! E morët vesh? Shumë mirë, shënojnë.